carbonico. Oh, eh? Allo, o c'è ben? E tu nga tjetë abat? Tu mod? Qësh je? Nëmbre. Da unë rrasë më kanë lonë me flajtë asë me kur qajq. Pa i shaki me bom bre bat, valohi, shë më thonë? Dhe jo mërzitë dhe. Qësh o baba? Valohi baba një fardore, me thonë po mohët halo. Halo me shpirë, që hitë së të mundë. Nështë edhe për qëtatu ka shpida omra, që te ke funi gjoki, a dhe bobe kije, së është këqysh bolla me thonë drejtë. Allah e le, ashtë e vërtit që ka thonë mjeko. Vallohi... Ka thonë drejtë, që dhe shumë rami. Qa me thonë drejtë, që isholla nuk është e vërtit, isholla së nja ka qëllu mjeko, që bolë keqi ka thonë. A besën për shkojnë punë, po ushtjellë në sabah, po vinë akësham, met ato si kam, met kry si kam. A halon po ushtjellë, bas po pënën, a smujte me në ruqat pun heqa? Ja, bre, unë isha konë Shaban në fakë prim, në taksirat zi. Bre, Shaban të i punë e ron, bre, ajo e ba ushtjellë, bre, bas me pas mujtë me në ruë. E, mërë të tjore, e i dore a ka nuk të qënë. Veç pak se... Një kallë të qka. I paskaron e flonë bre birë, a në kullë është a boni qka. Më falë se, ju më ftu punu mba o shtilë, kur qysh nuk jemi. A të ma ka përcen bo në babën pak. Po, që e për ta ka përcen, mujt me full një dy fjollë, se Allah i vëllë me zërë dhe edhe fjollë piko. O, ti, Shaban, alo. A, shka u bon a hupja? Gaj, ku ka ftu, ftu për nuk jashtë. O, e ja ftu dhe bimë. O, Shaban, e që tu kanë zbordë hundë për e batë, me shka i ki bon ashtu? Unë tanë? E, mërë të djollë, qysh me thonë, për këtu, këtu dhe cimenti është i bordë për e batë. Këtu që ty be asë më losë, për kam ku asë koja, nonën. Cimenti që punuj na, është i bardhë, e zahar për qëta. Ka përce ma bobën pak se. Hajt, bak, hajt zotit një muftë. Që boba, që boba në mujtë mi full një dy fjotë. Që bobë, bobë, që është amonin? Shaban, që zhji? Ja, shpesë. Më falë, se. Oj, sholët ka përce për birë. E shë, shka u bu! O e mërë e babën që për mërzija... O të me më kojtë në më. O su përzit për e bi... Kjese na... Ta tonë jo në mirë... Une... Je, Shaban! Falë, babë. Ure, mësë qësës! Qërë mërë e koka bu në maltere dhe hunve... E mërë e babë... Onë... Të kje që ku më po... Kallëzëm qamaj me të një mu edhe sot duhet. O, mirë. Mësëm kurse? Onrat. Onrat jo në onrat ish. Nuk duhet mu mërzitash. Qysh ka thonë zëti, po... Sot duhet të bad? Ka thonë të këtu e rri. Që kjo analiza mërom... 2000 euro po buhet. Po jo ti masi që. Euro, a pëzhet, 2000 euro, a mësi qëshëm ka përcen në ashta. Vesh pak dhe, Nikol. Shabat, shpidi kom që jënë të mijat. Bob. Që sun vi, që naj sen, që diçka, njëstra, me vesternat, me qatë mëj, 2000 nuk e lopë. O birë, bre për ti, e dinë që... Falë, popse. Që, a përshës? Së pashihë të heqë. A kulli nuk. O, gjollë jemë. Falë, popse. A të kjo njëra të rritë, po.
Prej me për qënë 2000 2000 Që na i sanë që të shka Gjana i knaj Në tëtë Po i përqata vëllohi po vynë për bishë Nalë terapia të kancerit Une nuk e nalë i punën vë oshtil Këjt me bagira Me kacija me keqa i kam i shes E dy nuk të nalë i terapi Po i jo mirë vëllohi për sotëm Që nërë trupi Po një selam tonëve Ti bac Shko të gruja jem Mës ma le më mërzit Edhe ty baba vaci ta pik diqka Se kesh të thonë baba më mërgoja Nja 2200 bili E Flasho ma për njësë Se Nikol diqka mytje për më thrasin edhe për në turt Mikroprimas O zotit një buze valohi Për sot kom shpirte, sot kom frym Qatë terapis kom me nërë se Po më duket po më bohajr Uva Hajtë Bob, Kosovë Pa Republikë Hajtë ta unë qa zemë A u kryu, a sot mua? A njeve Nesër kësmet 2000 cu pa të bultat. Tatjon, hajde më nga ti nëj. Ju veç kalëzëj Tatjonës. Tatjon, sot kam të tejnë sabaj, ju si kur prom të tejnë gjysë nëntës e me të morë që tërkush. Më ke kënosh, e kesh duar në letë. Kuku e veç laf kur bëmën bëmë kënosh. Po, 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 valoj, po, bre, për ta kam lakmime që Tatjonën, a po, bre, me morë dhe onë, Nesër, nesër kur ti morën porë, nesër mërti Tatjonën për ti në Saba, unë të kom të pagu në kalëzëj. Hajtë, Tatjonën pak nesër. Tatjonën ja, Tatjonën kjo e babës, unë tjetër. Qire? Tjetër për du. A mi qull që në udhë se ja ka njës kjo ka pak. Oho, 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 hehehe. A shkoj me ta marrë një veresi? Haj, shkoj me reveresi. Kështë në nëmën babës? Nëmën babës, i baba e pagu. Ha, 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 ha